Në mënyrë të njëanshme, Tirana zyrtare anulloi mbledhjen e 9 të përbashkët me Kosovën e parashikuar të mbajë KTTH në Gjakov. Ishte vetë kryeministri Rama që në një konferencë të jashtëzakonshme zbuloi arsyet e këtij vendimi, duke konfirmuar krisjen e fortë të marrëdhënieve me Albin Kurtin. I kam kërkuar Albinit për t'u takuar nesër në Gjakov në një format më të ngushtë. Përkatësisht me ministrat e jashtëm, gatat mbrojtjes, nuk kemi pasur dakordsi me kryeministrin Kurti për një ndryshim të formatit. Ai ka kërkuar që mbledhja të bëhet normalisht dhe pastaj veç të diskutojmë edhe për këtë, por kjo nuk është e mundur. Rama tha se ka qenë në komunikim të vazhdueshëm me shefin e diplomacisë europiane Josep Borrell dhe se ndjehej i keqardhur se këta të fundit, por përgatisin një paketë sanksionesh ndaj qeverisë së Kosovës. Jemi në prag të vënës lëvizje të planit se nuk ma zë as goja të flasë për sanksione, po të masave shtrënguese në një shteti që është krijuar nga ata të cilët qartësisht janë në kushtet e sosjes së durimit. I menjëhershëm ishte edhe reagimi i qeverisë së Kosovës përmes ZDN-së të saj për parim Kryeziu. Sipas tij, më së shumti do të jenë qytetarët ata që do të humbasin nga mos nënshkrimi i marrëveshjeve, dhe se takimet bilaterale mund të mbaheshin në çdo kohë. Mbledhjet e përbashkëta janë ndërmarrje të mëdha organizative, të cilave u paraprin një punë madhe e ministrive për të përgatitur atë ditë. Do të duhet të nënshkrueshin 13 marrëveshje të reja. Ato kishin si synim t'i afronin ekonomitë tona, sistemet tona të drejtësisë, arsimit, kulturës e të tjerë. Janë qytetarët ata që do të humbasin më së shumti. Për fat të keq, anulimi i mbledhjes nga ana e kryeministit Rama anuloi mundësinë për t'i nënshkruar ato. Për kreun e rithemelimit në Partinë Demokratike, Sali Berisha, vendimi i Ramës ka ardhur me urdhër të presidentit Vučić. Ai ka bërë thirrje ndërkombëtarve të refuzojnë draftin e propozuar nga Rama. Ky vendim për anullimin e mbledhjes si hakmarrje për hedhjen në poshtë nga qeveria dhe forcat politike të Kosovës të draftit të saj të marrë në sirtare të Beogradit, dëshmon se çfarë është i gatshëm të bëjë ky njeri për serbomadhin Vučić, por edhe lëkurën e tij, pasi është në hetim penal për aferën me Gonigal, korruptimin e i shefit të kundër inteligjencës së New Yorkut në kohën kur ai ishte në detyrë. Nga ana tjetër, kritika për Ramën ka patur edhe nga Lugina e Preshevës. Kryetari Shqipëri Marifi tha për MCN se shqiptarët atje janë më të diskriminuarit në rajon dhe se kanë munguar investimet nga Tirana zyrtare. Tirana zyrtare gjithashtu edhe nuk ka sjellur asnjëherë një lajm të mirë për Luginën e Preshevës, pra nuk ka ardhur me ndonjë investitor, nuk ka ardhur me bankën qendrore që për shembull është mundësia, nuk ka ardhur me ndonjë odë ekonomike që është edhe aty mundësia, kur asnjëherë Tirana zyrtare për shqiptarët në Luginën e Preshevës kanë bërë diçka. Edhe pse kushtuta në entitet ju e dini e obligon Tiranën zyrtare për të përkujdesur për shqiptar rreth. Prej disa ditësh Kosova po përballet me kritika të vazhdueshme nga partnerët ndërkombëtar, të cilët kanë paralajmëruar një paketë sanksionesh që përfshin pezullimin e ftesave për pjesëmarrjen e Kosovës në ngjarjet e nivelit të lartë dhe vizitave dypalshe nga Bashkimi Evropian, si dhe financimit të disa projekteve.